Incidenti pazakont, fikën ngrohjen dhe ikën me pushime, ngrin apartamenti. Një apartament në Quebec të Kanadas pësoi dëme të mëdha pasi qiramarrësit e kishin fikur plotësisht ngrohjen gjatë pushimeve dimërore. Temperaturat shumë të ulta shkaktuan ngrirjen dhe shpërthimin e tubave duke mbuluar banesën me një shtresë të trashakulli. Sipas pronarit të ndërtesës, muret, tavani, mobiljet dhe pajisjet elektrike ishin tërësisht të ngrira, ndërsa në dysheme ishte krijuar një shtresë akulli rreth 30 cm. Ai vlerësoi se dëmet kishin kapur vlerën e mijëra dollarëve. Për shkak të depërtimit të ujit në strukturën e ndërtesës, apartamenti do të duhet të thahet, çmontohet dhe rindërtohet plotësisht, proces që do të mbulohet nga kompania e sigurimeve. Ekspertët paralajmërojnë se në kushte ekstreme dimri është më e sigurt të ulen temperaturat e ngrohjes se sa të fiken plotësisht, pasi kursimet e tilla mund të sjellin pasoja shumë më të kushtueshme. Qiramarrësit ishin larguar nga banesa në 5 janar dhe ende nuk dihet nëse pronari do të ndërmarrë hapa ligjor për kompensimin.